Kryeministri australist Tony Abbott ka deklaruar se është shumë i bindur se sinjalet e zbuluara gjatë kërkimeve për aeroplanin e zhdukur të kompanisë Malaysia Airlines i përkasin kutisë së zezë të tij. Autoritetet australiane thanë se avioni survejimit Orion ka kapur një sinjal të mundshëm në jugun e Oqeanit Indian pranë vendit ku anije dëgjuan tingujt të ngjashëm në fillim të javës. Tingujt e regjistruar kanë ndihmuar së tepërmi në ngushtimin e zonës së kërkimeve, por dje avionët dhe anijet vazhduan kërkimet në një zonë prej 57.000 kilometra shkatror. Koha po kalon dhe po bëhet për herë më e vështirë për të zbuluar origjinën e sinjaleve të lëshuara nga antenat e aparaturës për gjetjen e kutisë së zezë, pasi bateritë e saj mund të zgjasin deri në 30 ditë. Australia ka udhëhequr kërkimet për fluturimin MH370, teksa kërkimet janë zhvendosur në Oqeanin Indian. Avioni i linjës Malaysia Airlines me 239 njerëz në bord u zhduk më 8 mars, kur po udhëtonte nga Kuala Lumpur për në Pekin. Rreth 2/3 e pasagjerëve kanë qenë kinezë.